Selam aleikum të dashur të nderuar, shikues edhe dëgjues të Radio Televizion të Perëndimit dhe mirë se takohemi si çdo të diel në emisionin ton të rregullt javor Drita e së vërtetës. Këtë muaj na ka ra pak më ndrohet xhallar për çështje të ndryshme teknike, familjare, por ne jemi gjithmonë në temë dhe gjithmonë pra jush. Temat bëhet të ndryshme njësoj si xhallarët, por të dashurët mirëseardhës si zakonisht për neve dhe për juve si advencë. Unë sonte dhe bashkë me juve kemi nderin që në studion tonë të kemi hoxhën e dashur të nderuar Besnik Lunica. Selam aleikum dhe mirë se keni Aleikum selam, faleminderit, mirë se gjitha. Kemi rastisme një datë që ndërkombëtarisht shënohet si data e fëmijëve, por ne e dimë që fëmijët janë fëmijë për ditë edhe duhet me i vlerësu, me i çmuar, me i dorë se këtë vesh një herë vetë. Pak a shumë do të flasësh për këtë temë dhe trajtimin ose se si shihen fëmijët pikërisht në Islam dhe si po shihen sot në botë përgjithësi. Fjala është për ju. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Atëherë faleminderit për ftesën që ti jemi sonte këtu së bashku në këtë mbrëmje të kësaj dite të bukur. Po ashtu është kënaqësi që të trajtojmë një temë që është e rëndësishme mendoj sepse ka të bëjë me fëmijët. Realisht në qershori po njihet si dita ndërkombëtare e fëmijëve dhe po shënohen aktivitete të ndryshme për fëmijët, për me sensibilizu ndoshta edhe masën edhe për fëmijët, për të drejtat e tyre, për obligimet që kemi ndaj tyre kështu me radhë. Dhe mendoj se edhe për zgjedhja e kësaj teme që ne sonte ta trajtojmë që jemi me një qershor, nëse është e rëndësishme dhe ja ka vlerë, veçanti kur ka të bëjë me fëmijët, që temat për fëmijët gjithmonë janë interesante, madje janë të nevojshme çdo herë. Por në veçanti në kohën e sotit, në këto zhvillimet, tash jemi duke përjetuar zhvillimet të hapshme në shumë aspekte, në aspektin individual, në aspektin familjar, shoqëror, teknologjik, ka zhvillime marramense, domethënë. Gjithsesi, dhe kështu që nevoja për të trajtuar temat që kanë bënë me fëmijët janë jashtëzakonisht të mëdha dhe duhet që jo vetëm një herë në vit, hiç nuk mjafton një herë, një ditë gjatë vitit. Jo, absolutisht, mirë po, duhet i kushtojmë me ditë të tërë, madje krejt jetën ndoshta t'ia kushtojmë fëmijëve, gjeneratave të reja, sepse ajo është edhe ardhmëria e vendit, e popullit tonë, po edhe familjes, andaj jo rastisht edhe prindët e shprehin që për sta fëmijë po punojmë, për sta fëmijë po jetojmë në farë forme. Arsitojme, andaj... Edhe kur shkojmë deti për fëmijëve. Subhanallah, fatkeqësisht ajo është mirë, po megjithatë, domethënë temat për fëmijët, rolin e tyre, rëndësinë që kanë, janë të mëdha. Pastaj se si trajton Islami fëmijët gjithashtu është shumë e rëndësishme dhe është një temë jashtëzakonisht e gjerë gjithsesi, por është shumë e rëndësishme nga se sot me fëmijët po merren ose po japin mendime, oferta të ndryshme nga gjitha anët ndoshta. Të gjithë kanë dëshirë që të participojnë tek edukimi i fëmijëve, mirë po mbetet prapë oferta që Zoti e ka zbrit përmes Islamit si oferta më e mirë që ju ofron fëmijë për një fëmijëri të mirë të shëndosh dhe një rritje padyshim të mirë që do të jetë mirë për të ardhmen, për familjen, për ata personalisht, por edhe për familjen dhe për shoqërinë. Fillimisht Islami po ju jep fëmijëve prindër. Ne po e dimë që sa lufta po bëhet për një shoqëri pa fëmijë, se s'kena nevojë se janë pengesë për karrierë, por edhe për fëmijë pa prindër. Si jemi me raport me Islamin në këtë drejtim? Pikërisht për këto zhvillime dhe të ngjashme, por edhe për shkak edhe të zhvillimeve tjera që po bën, kemi nevojë shumë për me i trajtuar këto temat të rëndësisë së fëmijëve, në veçanti nga perspektiva e Islamit, se si shiqon Islami fëmijët dhe çfarë pozite kanë fëmijët në fe dhe sa ju ka kushtuar rëndësi feja islame fëmijëve. Andaj për me pa rolin e fëmijëve tek prindërit, por edhe për prindërit tek fëmijët mund të është temë e rëndësishme dhe gjerë, po flasim vetëm disa aspekte, për shembull për rëndësinë që jep feja prindërve. Fillimisht Allah subhanahu wa taala në Kur'an i ka quajtur fëmijët si dhurat, pra Zoti ju dhuron atyre që don fëmijë. Pra është dhurat prej Allah subhanahu wa taala.
Madje është prej dhuratat më të mira që jepet njeriu në këtë jetë, në këtë botë. Nuk ka ndonjë dhuratë, çështja e besimit është tjetër për aspektin e jetës, pas fesë, pra dhurata më e mirë që jepet njeriu është gjithsesi fëmiu. Dhe kështu Zoti e ka trajtuar. Pastaj fëmijët janë edhe stoli, sipas Kuranit janë stoli, janë zbukurim për shtëpinë, për prindërit, për familjen, për shoqërinë, për rrethin, për kopshtin, për shkollën, për rrugët madje. Ne po vërejmë sot nderuar që janë bashkëtisur fshatra të tërë, ndoshta lagje të tëra, kalon, nuk sheh fëmijë dhe sheh një farë lloj atmosfere zymt. Allahu i ka thënë el-malu wal-banun zinatul hayatid dunya. Malli, pasuria dhe fëmijët janë stolia e jetës së kësaj bote. Stolia, ndaj është jashtëzakonisht e rëndësishme me kuptu kështu edhe prindërit, por edhe shoqëria mbarë, sepse familja, shtëpia, shkolla, xhamia, gjitha këto stolisen me fëmijë. Ku ka fëmijë, ka heshi, ka stoli. Ku nuk ka fëmijë, është atmosferë e zënë. Pastaj i nderuar fëmijët janë edhe pasuri për prindërin, sa është gjallë pa dhe pas vdekjes së tyre. Thot profeti gjithsesi thot profeti alayhi sallam që njeriu kur vdes, në këtë hadith zakonisht si hoxhallar e themi në rastet e vdekjeve, por do duhet ta themi shumë herët, që ta kuptojnë besimtarët dhe njerëzit se ku duhet me investu. E mos me prit me vdek, pastaj me kuptu këtë hadith, nga se bëhet vonë, thot profeti sa njeriu kur vdes, i shputën punë të kësaj dynjaje dhe i ngelen 3 vepra të cilat ai përfiton prej tyre dhe pas vdekjes. E njëra prej atyre vepra që ai përfiton pas vdekjes është pikërisht fëmiu i dobishëm. Pra është investimi më i mirë, ose ndër 3 investimet më të mira, madje më afatgjatë ndoshta, që i shërben njeriu edhe pas vdekjes, jo vetëm në këtë jetë. Dhe kështu më radhë, pra Islami sheh fëmijën nga kjo perspektivë, edhe i dobishëm për të jetë stoli, bukuri, por gjithsesi është edhe si emanet, dhe kjo është e rëndësishme, dhe kjo është pika ndoshta më e rëndësishme. Është emanet që Zoti u jep prindërve të tyre. Andaj thot Allahu subhanahu, thot profeti alayhi salatu wasalam, secili për jush ka një emanet që ju ka dhënë dhe duhet mu për kujdes me rujt. Dhe secili thot për jush, pastaj do të jap llogari për kujdesjen ose jo ndaj emanetit që ju është dhënë, s'ka dyshim se emaneti më i madh që jepet njeriu është fëmiu. Dhe ai duhet ta ruaj atë, ta edukoj dhe pastaj të përgjigjet gjithsesi ditën e gjykimit për këtë emanet se e ka ruajtur apo jo. Hoxha, do të thotë që fillimisht ne prindërit po dështojmë në prindërim kur mbrapa po lëm fëmijë që lutem për neve zotrona, madje po lëm ose po lën dikush fëmijë që po gjen të vdekur prindin ose po merr vesh për mediave se është për buk goje duke zvujt të hek. Po sigurisht, kjo është pasojë mos këtë edukimit të duhur. Është pasojë ose është fillimi, po sigurisht, domethënë është pasojë ose rezultat i mos kujdesit të duhur të prindërve ndaj fëmijëve të tyre, sepse që është thamë për rolin që ka fëmiju për prindin, ai fëmiju edukuar e din edhe rolin e prindit pastaj, dhe kjo kthehet pastaj, është reciprok. Madje nuk ka diçka, kanë thonë dietarët, që Allahu ja kthen robit ti në këtë dynjë se sa sjellja ti me prindin e tij. Nëse dhe kundërta, nëse prindi ka mbill edukat të mirë tek fëmiju, ai ka më kthi në pleqëri. Pra kur të bëhet në momentin që prindi me pas nevojë për fëmijë. Dhe nëse ai nuk i ka kushtu, andaj është atje kur të ankohet prindi, o djali im, ma ke kthy shpinën në pleqëri, fëmiju thot, o baba im, ma ke kthy ti mu shpinën në fëmijëri. Pra kur unë kisha nevojë për ty si prind, për edukatën e mirëfillt, ti ke qëndru larg meje, dhe jam rrit qashtu në për media, në për rrugë, në për YouTube, në për gjithsesi, dhe tash nuk duhet ndoshta me qërtu,
me qërtu askën. Andaj çka të mbill shkor, kjo është gjithsesi është realitet. Kështu që prind do të me kushtu rëndësi të madhe edukimit të fëmijëve, fillimisht që ata me i rujt, por në mënyrë që edhe nesër m'ja garantu edhe veti një pleqëri, po edhe një përfundim të mirë inshallah taala, sepse s'ka dyshim se prindi me fëmijët e tij krenohet edhe për së gjalli, madje edhe në momentet e vdekjes. Të Zoti mëndishëm, a kena me thonë llogari prindrit në fillimisht përkrisht këtë këto që përmendën në dështimet tona, sepse krahas të drejtave ne që kërkojmë për fëmijëve kemi detyrime, apo? Gjithsesi, detyrimet e prindërit ndaj fëmijëve ose të prindërve ndaj fëmijëve janë të mëdha dhe kjo është një temë që duhet trajtohet në mënyrë eksplicite, veçanti, sepse kjo është më shumë jemi duke një lloj përmbledhje të se si është Islami, se si është Islami fëmijën, por kemi obligime padyshim dhe ato janë të shumta dhe në faza të ndryshme. Dhe pastaj secila prej tyre ka edhe dispozitën e vet, ka diçka obligime farz, ka diçka që është pëlqyeshme, mirë e kështu me radhë. Mirë po nuk ngelim padyshim pa përgjegjësi prindërit për fëmijët e tyre, të Allahu subhanahu wa taala, ja ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, o ju që keni besuar, rune vetën dhe familjet tuaja nga zjarmi i xhehenamit. Pastaj hadithe që thash edhe më herët, secili prej jush është përgjegjës për kullukum ra'in, është kujdestar për diçka, dhe secili prej jush do të jep përgjegjësi për kujdestarinë që i është besu. E s'ka dyshim se fëmijët janë ajo që më së tepërmi ngarkohen prindërit me obligime ndaj tyre. Kështu që gjithsesi do të japim llogari, Allahu na mundsoj që të jemi syqel vetëdijshëm në këtë botë, pastaj jo që të llogaritemi për fëmijët, mirë po të jemi ata që të përfitojmë nga edukata e mirë që ua kemi mbillë fëmijëve, sepse prindërit ashtu pastaj fitojnë në këtë botë, përfitojnë edhe botën tjetër. Lloj të shpërblimin e madh ditën e gjykimit, kur lutet, kur për shembull nëse ka arrit prindëri, ndoshta na vjen ndërkohë gjatë bisedës, nëse arrin me eduku mirë dhe po një besimtare të mirë, madje nëse arrin që prindi fëmijën e tij me bë hafiz të Kuranit, dhe çfarë shpërblimi i madh do t'i japet atij prindi ditën e gjykimit, si nder dhe shpërblim që ja ka mundsu fëmijës së tij ose i ka kushtu kujdes se fëmijët e tij ta mos e fjalë Allah subhanahu wa taala. Gjithsesi përgjegjësia e prindërve është e madhe, fillimisht në këtë jetë, sepse fëmijët janë pasqyra e prindit, janë pasqyra e familjes, janë pasqyra e shoqërisë. Thoshte njëri se për përësi djalin e tij, i cili ishte duke ecë së bashku me djalin e tij në një rrugë goxha të vështirë, dhe djali po i shkon mbrapa, e ktheu kokën mbrapa, i thotë o djali im, ke kujdes ku pe qet këmbën, nga se qenë ka vërtet rrugë me plot sfida dhe të lashe. Pra hapi sytë mirë, sepse goxha vështirë qenë ka murujt këto. I tha djali babës, tha o baba jem, ti ke kujdes ku pe qet fërkemen, komën, sepse unë po vi në për fërkem tua. Pra prindi është ai që më shumë të ndikon tek fëmiu për mirë dhe runa Zot edhe për keq. Gjithsesi, pra prindi është ai i cili ja jep formën fëmijut të tij. Thotë Ibn al-Qayyim rahimahullahu taala, dietari është zakonisht dietari i madh, po një pedagog i madh, një dietar i shquar me mendime dhe fjalë të urta, thotë se fëmijët janë si fleta e bardhë. Janë fleta e bardhë, Allah të ka dhënë të pastërt. Dhe prindi është ai që pastaj shkruan ato, ose shkruan bukur dhe gjëra të bukura, ose shkarravit që as vetë nuk e din çka ka bë. Pra fëmiu jepet njeriu i pastër, dhe pastaj prindi është ai që më shumë t'i ndikon në formimin dhe formësimin e tij, se çfarë forme po jep, qysh ka ardhur edhe në hadith e ka sqaruar profeti sallallahu jashtëzakonisht bukur, kullu mawludin yuladu ala al-fitra. Nuk ka hadith
që flet më qartë për përgjegjësinë e prindërve ndaj fëmijëve të tyre. Dëgjoj ta ditë. Thot secili fëmijë lindi pastër në natyrshmërinë e tij, subhanallahu. Kjo është begati fillimisht. Pra që Zoti po të jap ty fëmijën të pastër, garantum. Fa abawahu, mirë, po tash fillon rreziku dhe tash fillon kërcënimi. Këtu tash kallzon përgjegjësinë që detyrat, kallzon çfarë roli ka prindi dhe runa Zot se çish mundet me ndiku prindi edhe për këtë. Fa abawahu, ai është i pastër, ai ka lind natyrshmërinë e tij që Zoti e ka kriju, pra që ai me njoftë të mirën, me hec rrugës Allahut subhanahu me lehtësi, nëse prindi veç pak e orienton dhe e rrin gati. Kjo është natyrshmëria. Natyrshëm e din që e mira është e mirë, din që do të me respektu prindin, me dash të mirën. Kjo është natyrshëm mirë, po vetëm duhet, me thonë, disa gjërat kësia mos më lën më ofru, më lën me rritaj natyrshëm, rritet që duhet. Thot fa abawahu. Dhe janë prindët e tij ata të cilët yuhawidanihi au yunasiranihi au yumajisani. Janë prindët ata që pastaj atë mund ta bëjnë hebrej, mund ta bëjnë tek krishterë, ose mund ta bëjnë zjarpotis, ose mund ta lënë pa feket ateistë, që shpëndodh në kohën e sotit. Pra përgjegjësia e prindërve është jashtëzakonisht e madhe prej momenteve të para të lindjes së fëmijës, madje disa prej dietarëve thonë që përgjegjësia e prindit ndaj fëmijës të tij është ose fillon edhe para lindjes së tij. Ne dim rastin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, gruan e cila e përqafoi fëmijën kur e gjet në luftë dhe tha që krijuesi i saj imi dhe fëmijës është më i mëshirshëm. A do të thonë është kjo që ne pak kemi lënë anash pak edukimin tonë, po i lëm të tjerët me i rrit, me i eduku, pastaj kur po na shpërfillin, kur po na kthejnë fjalë, kur s'po janë në linjë që ne po e duam. S'ka dyshim, dhe më thonë, sot realisht faktorët që ndikojnë në edukimin e fëmijëve nuk janë vetëm prindërit, dhe nuk është vetëm familja, ndoshta më herët ka qenë shkolla, familja në radhë të parë dhe shkolla padyshim. Kurse sot ka më dhjetra faktor. Sot ndoshta prindit, një pjesë të madhe, prindit është shumë pak ndikon, sidomos nëse është neglizhent. Dhe lën fëmijët ai ndikon rrethi, ndikon shoqënia, ndikon shok, ndikon shoqet, ndikon shkolla, ndikon mediat, ndikon telefon, ndikon interneti jashtëzakonisht shumë. Filmat, serialet, emisionet, kështu me radhë, YouTube, rrjetet sociale, sot është jashtëzakonisht vështirë me eduku fëmijën që duhet, jashtëzakonisht vështirë, sepse faktorët që ndikojnë në edukim, ose nëse guxojmë të themi në çedukim, që orientim të fëmijët janë të shumë, sepse plota faktorë që i përmenda, jo, sigurisht, mirë po, këta faktorë që i përmenda, shumë prej tyre nuk kanë rol edukativ. Ata ndikojnë të fëmiju, mirë po shumica prej tyre ndikojnë që fëmijun me dhënë edukat të gabuar, përveç shkollës, në shumicën e rasteve edhe në shkolla ka disa lëshime, ka pak ose ka gjëra që duhet me qenë kujdesshëm prindin, veçanti qoftë nga aspekti tash kanë filluar të futen edhe në për programet e shkollave fatkeqësisht. Edhe ka pak gjëra që nuk janë të shëndosha dhe janë qëllimkëqija dhe prindi do të më qenë ai cili i rrin afër, gjithsesi duhet me mbrojt, ndoshta mësuesi dhe mësuesja ka për detyrë, ndoshta ka për detyrë me shpjegu programin. Unë tash jam prind vet dhe kam fëmijë në shkollë dhe vrej që tash në tekstet bashkëkohore aktuale kanë fut gjëra të cilat bien ndesh me jo vetëm me fen ton, po edhe me natyrshmërinë, me parimet tona, me familjen, me traditat që i kemi pas duke përdor emra, tregime, të ndryshme fotografi, që të gjitha ato pastaj ndikojnë të fëmijët. Edhe fotografia përçon mesazh, emri përçon mesazh, teksti përçon mesazh, vendi ku zhvillohet ngjarja, mënyra që zhvillohet, këto përçojnë mesazhe, direkte ose jo indirekte. Andaj krejt këto janë duke u ndryshuar nga ndoshta nga e kaluara, dhe duke mundu që
tek fëmijët të ndikojnë në mënyrë ndoshta indirekte ose jo indirekte. Andaj duhet prindërit që të jenë shumë syqel dhe të jenë bashkëpunues edhe me mësimdhënësit mirë, por në veçantë të jenë shumë syqel në disa tekste, janë disa tekste të caktuara në klasë caktuara që ka gjëra që prindërit duhet t'i kushtojnë rëndësi. Po flasim pastaj për televizionin, për rrjetet sociale, që ato fëmiu ma shumë ka dëm se sa dobi, edhe nëse shiqon gjëra, edhe nëse lun. Domethënë ato fëmiu i ekspozohet jashtëzakonisht rrezikut në forma të ndryshme, edhe nëse shiqon shumë televizor, po nëse rrin shumë në telefon dhe në internet dhe në rrjetet sociale. I ekspozohet rrezikut të madh, dëmtimit masporit të syrit, të pamërit, të trurit, të fjalorit, të emocioneve, të fesë, imanit, sepse i bëhet normale, pastaj me po fotografi, me po video, jo të mira, ato krejt ndikojnë dhe ndër dijen e tij çojnë mesazhe që atij pastaj bëhet zakonshme me po gjëra që as ne fetarisht i kemi të ndaluara, me ndëgju gjëra që s'ban me ndëgju, me po video, me po fotografi, dhe nëse rritet kështu sigurisht se kjo është e dëmshme. Andaj pra ngelet roli i prindit jashtëzakonisht i rëndësishëm, por edhe institucioneve tjera, xhamia lën rol jashtëzakonisht të mirë, institucione tjera edukative ka shumë edhe të mira, përveç edhe shkollës e institucione tjera që ndikojnë. Ka edhe misione të mira, nuk duhet jemi tash përjashtues. Ka edhe misione të mira, ka edhe gjëra dobishme në internet dhe në rrjetet sociale. Padyshim mirë, po fëmiu qysh e përdor ushqimin, qumshtin i dobishëm, mirë po me mos. Dhe non që është e mençur dhe e kujdesshme për fëmijën e saj, jamot edhe qumshtin, jamot edhe ujin. Të dyja ja qet me mos, sepse është e dobishme. Gjithsesi, po ndryshe mund të më bëhet dobi dhe jap në kohë, edhe cilësinë, edhe sasinë, edhe kohën e duhur. Nuk i jap non stop shishën në gojë për shembull, sepse e prish. Andaj edhe këtu mund të ketë dobi, edhe ka dobi padyshim mirë, po do të përdoret me mos, me kujdes, kjo nuk bën, kjo është dobi, pra prindi duhet jetë ai i cili ja servon edhe i tregon fëmijët çka me përcjell, madje duhet me tregu edhe me kanë më shoqëru, jo me përmend ndoshta emra, apo me tregu cilësitë e shokut dhe shoqes të mirë. Djalit me thon kështu duhet me qenë shoku që ti ki më ul me të në bank, shoq, vajzës me thonë se kështu duhet të jetë shoqja me cilën ti duhet më shoqëru, e sjellshme, edukuar, që mëson mirë, që nuk përdor fjalë dyta, e kështu me radhë. Pra, shkurt, roli i prindit është jashtëzakonisht i madh dhe i pazavendësueshëm çdo herë, dhe mendoj që përkundër që tash aktorët dhe faktorët që ndikojnë në edukim janë të shumtë, roli i prindit është i pazavendësueshëm. Të ndalemi pak tek roli i nënës me theks, që nga ajo pjesa kur ajo e bart në trupin e saj një krijesë, që është vërtet dhuratë, siç thotë edhe Zoti i Madhëshëm e përmend këtë pjesë, cili do të duhet të ishte kujdesi i saj me theks gjatë tazanisë, pas tazanisën e po shohim që tash më u bë trend, zotëruar mos me lind fëmijë se po ndikon karrierë, po edhe kur po lind as po jep gjithse po prishet forma e trupit, e trajtime të ndryshme që janë vërtet rëndësishme për fëmin. Po këto që kish me përfituar nënave. Këto realisht nëna është roli i nënës është i pazavendësueshëm tek edukimi, dhe atë që ja jep nëna s'u ja jep askush tjetër, dhe atë që e merr prej nënës fëmiu nuk e merr prej askujt tjetër. Ajo bartja e fëmijët në bark, pastaj gjithona këto ndikojnë me emocionet, me dashurinë që i ofron nëna fëmijës, dhe nëse këto i mungojnë, sigurisht se fëmiu do të ngelet, do të rritet pak më ndryshe. Andaj ora si Zoti ka kërkuar Kur'an që dhe shkenca e vërteton rëndësinë që ka dhe dobinë që ka qumshti i nënës në krahasim me këto qumshta të tjerë. Mirë po, ka ndodhur disa ndryshime dhe shpresojmë që nuk është bërë trend mos me lind fëmijë, nuk është bërë trend mirë, po
ndoshta po shkoj nga ajo që më pak e që nuk është e mirë as në aspektin fetar, sepse feja promovon, domethënë profeti na ka porositë që bëjmë fëmijë, sepse me ta thotë unë do të krenohem edhe ditën e gjykimit, sa më i madh të jetë ummeti im. Mirë, po edhe në aspektin kombëtar, gjithsesi është e rëndësishme. Gjithsesi është e rëndësishme. Dhe ndoshta kemi përqesh të tjerët, mirë, për shkak se jemi prej atyre ose s'kemi ratu ku çat e kesh e vesh, sepse kam dëgju kur kemi qenë fëmijë fshatra, për shembull, i kemi rënë për servis, nuk pa e shikon fëmijë veç 2 plesh, kam frikë që me kalimin e kohës nuk kemi ardhe ende mirë, po kam frikë që jemi duke shku deri asaj, përkundër që në fshitë tonë janë duke stimulu lindjen, dhe këtë do ta bëjmë. Që kjo frikë me gjithë të paralajmërin Kur'an se fëmijët vinë me rrezikun e vet, kanë kujdesin e vet, ai mallkure veç me një diçka na preke na i dorëzohemi atij. Ja thu, pse mungesë besimi kjo pjesa po? Po Kurani i ka sharuar shumë gjëra mirë, po ku janë ata të cilët e ngojnë Kur'anin, lexojnë Kur'anin, udhëzohen me Kur'an? Ku me gjithë ata njerëz, edhe besimtarët, fatkeqësisht Kur'anin e kemi braktis në format ose ose gjitha format, edhe në lexim, edhe në mësim, edhe në veprim, zbatim që është pjesa më e rëndësishme, dhe porositë e tij thuajse në veçanti në këtë rrafshin e organizimit të jetës pak zbatohen ose pak merren si referencë fatkeqësisht. S'ka dyshim se që kanë Allah Azza wa Jalla dhalika al-kitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin. Ky është libri i cili nuk ka dyshim udhëzues për njerëzit e devotshëm, udhëzues për gjithçka çka është e mirë. Ky Kur'an udhëzon ato që është më e mirë te Allah subhanahu wa taala në ajet tjetër. Mirë, po shpresojmë që ose duhet punojmë që veprat ose cilësitë e mira, traditat e mira të ruhen, të kultivohen, dhe familja është e shajtë të kushtohet rëndësi që të mos rrezikohet, respektivisht fëmijët. Gjithë prapë për kthehemi te pjesa ku po na dhem si prind. Tërë kjo luftë që po bëhet, pse po na bën prapë neve brehosh dob dyqysh, hajt veç po thojmë hajt ose hajt se është kohë ose hajt trend, po kur po ndodh diçka fëmijës tonë na po harrojmë që është e tjerë, po thonë ku neve shana ka gjetë. Pse s'po jemi në nivel prapë detyrës në fillimisht si prind te kjo pjesa, se pikërisht fëmijëra po bëjmë ndoshta gjithçka për fëmijët, po pikërisht fëmijët për ata që po e psojnë, po humbin më shumë për mungesës tonë, për aromës tonë, për qëndrimit tonë. Po kështu është njeriu, domethënë, kështu është njeriu që ndikohet prej rrethit, ndikohet prej zhvillimit, ndikohet prej shoqërisë, ndikohet prej trendeve, ndikohet prej gjërave të ndryshme, dhe pastaj vjen në një moment që e din që nuk është ndoshta e mirë, e din që nuk është mirë as për fëmijën e tij, mirë, po ja që se ka atë forcën ose atë guximin ndoshta me reagu, me ndryshu, me thonë që kjo s'bën ose çështu duhet. Dhe kjo tranzicioni që ka ndodhur tek ne, sigurisht se në shumë aspekte është edhe i mirë në aspektin ekonomik, zhvillimor, mirë, po në aspektin familjar ndoshta na ka dëmtu, dhe ka ndiku globalizmi, ndikon kjo hapja që është bërë Kosovës e shpejtë, e vërtetshme, kjo dalja e kosovarëve dhe ekspozimi me kultura të ndryshme, dhe ka kostën e vet. Ka të mirat e veta, padyshim, mirë, po edhe ka dhe kostën e vet. Thua që ne referohemi gjithmonë po i kthejmë familjes e panë që pa familje s'paska. Në fatkeqësi po vazhdojnë drejt shkatrimit. Jo, nuk mendoj ashtu, domethënë shpresojmë që edhe të tjerët më rikthyen, edhe pse nuk ka ndonjë agjend të qartë. Ka tentativa në disa vende, kanë po rolin e prindjet, rolin e fëmijëve, rolin e gjinisë, kështu me radhë. Ka tentativa mirë, po të shohim tash sa janë ato serioze, por gjithsesi se janë të mirën e familjes dhe të shoqërisë. Tek ne prap duhet jemi hala mirë është, Kosova ka një bazë të mirë, familje të ruajtur mirë,
Mirë po ka tendenca për me prish dhe me lëndu. Përndryshe, ende familja ka rol dhe është e rëndësishme për popullin tonë. Porositë më të mira të mundshme si koranore, si profetike, cilat kishin më konë që ne të jemi në nivel detyrës. Përmendëm disa herës, fillimisht si për të pas edhe fëmijë që ndosh, edhe familje që ndosh, edhe të ardhme mëno se pa fëmijë s'ka as të ardhme. S'ka dyshim se ajo që ofron Islami, ajo është ofertë hyjnore, pra nuk është njerëzore. Është prodhim ose është ofertë hyjnore zbritur prej qiellit, për atij i cili e din atë çka i duhet njeriut. Dhe ajo çka e bën njeriun për një jetë të mirë. Andaj gjithçka që ka ofruar Islami është për të mirën e tij, për të tashmen dhe për të ardhmen, por edhe për të jetës, pra pas vdekjes. Mirë po njerëz jo rrallë herë nuk e kuptojnë, madje e luftojnë dhe nuk e marrin mirë. Megjithatë, ne duhet t'u ofrojmë njerëzve ofertën që sjell Islami për edukimin e fëmijëve, veçanti ne si besimtar, duhet t'i aplikojmë dhe t'i marrim dhe t'i ruajmë me kujdes porositë që ka thonë profeti alayhi salatu wasalam lidhe me edukimin e fëmijëve në forma të ndryshme, sepse nevojat e fëmijës janë të mëdha, fetare, fizike, shpirtërore, emocionale. Fëmiju është jashtëzakonisht njeriu tash, si fëmija i fillon është krijesë komplekse shumë. Dhe qysh është komplekse, pra edhe procesi i edukimit të tij është kaq kompleks. Nuk është lehtë, nuk mundesh veç nga një anë me eduku, pra duhet në gjitha anët me nejt gati. Ka diçka që ka të bëj me fenë e tij, ka diçka që ka të bëj me fizikun e tij, ka diçka që ka të bëj me emocionet e tij, ka diçka që ka me shpirtin e tij, me mendjen e tij, me trunin e tij, krejt këto janë të rëndësishme. Dhe cilës anë t'i jep përparësi ta lesh tjetrën kalon diçka mungo. Pra duhet të shkojmë paralel. Mirë po tash ne si fetar ose si emision fetar ose që na intereson më tepër ndoshta, kemi shumë porosi që profeti sallam ka fol ose ka porositë ose Kurani për edukimin e fëmijëve, për shembull, për porosive që janë jashtëzakonisht të rëndësishme është që atyre t'u mësohet Kurani, sepse Kurani është fjala e Allahut azza wa jall, është fjala e bereqetshme. Khairukum men ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Më mirë për ju që e mëson Kur'anin dhe e mëson atë të tjerëve. Andaj nëse një fëmijë arrijë që t'i mësohet fjala e Zotit, Kur'ani, vërtet ja ke siguruar atina një të ardhme të mirë. Ti mësohet besimi drejt. Profeti sallallahu alaihi wasallam i ka thënë njerit ju ka drejtuar një fëmijë në prej shokëve të tij, ka qenë i ri, 10 vjeç. Ja gulam inni uallimuka kalimat. O çun, o djal, unë po të mësoj ty disa gjëra. Ihfazillah yahfazuk. Ruaj Zotin ai tron ty, kjo është fjalë e madhe. Ihfazillah tajidhu tujahak. Ruaj Zotin e gjen kur të kish nevojë, kjo është fjalë e madhe fëmijë. Pja mbjell besimin e drejtë. Pra njihe Zotin, mësoje Zotin, duje Zotin dhe respektoje Zotin, kërkoj prej tij ai pastaj tron ty. Ihfazillah tajidhu tujahak. Ruaj ti Zotin, pastaj e gjen atë kur ke nevojë. S'llogani tash kështu ti nëse edukojmë fëmijën për shembull në këtë formë. Zoti të sheh, Zoti din çka po punon, Zoti don të mirën. El-mu'minu el-qawi, i thon fëmijët, që ka profeti sallallahu alaihi wasallam, besimtari i fortë, i fuqishëm, është më i mirë dhe më i dashur te Allahu, andaj më thon mëso. Ka thonë për shembull më mësu fëmijëve me fal namazin. Ka thonë urdhëroni fëmijët me fal namazin në moshën 10 vjeçare. Sepse kjo namazi e ruan fëmijën për shumë dukurive negative. I mbjell atij në veten e tij një farë lloj force
që ai e gjen në namaz dhe secili besimtar, pastaj lidhja me Zotin, nevoja për Zotin, mbështetja në Zotin, largimi për momente gjatë ditës i bjen kogja një kohë mu largu pak prej telefonit, prej rrjeteve sociale, prej mu shkarku, prej ndakuve dhe me gjeti farë preje, një farë vullneti, një farë qetësie në namaz, sot fëmijët qysh rratohen, nëse kanë probleme, nëse telefonin, jepja telefonin. A këshirë ty pak punë? Po dhe mirë fatkeqësisht, andaj pastaj të edukohen fëmijët i kushtohet shumë rëndësi edukimit të fëmijëve me moral, aspektin e moralit dhe të vlerave. Lënda mësim besimit të konsideru, sa kish me letu, kjo jashtëzakonisht kish me shërby shumë, mendoj, lënda fetare, lënda edukimit fetar kish me shërby shumë në këtë aspekt dhe nuk di kur do të mu bin institucionet tona se vërtet është lëndë e nevojshme, sepse për shumë sot rrezikun që pikanoset fëmijën, veçanti në luftimin e vlerave përmes dukurive të shumta negative, cigaria, droga, alkooli, prof, na jemi rrit, po shohemi qëto, na jemi në qëtë vend duke jetu. Ishe për shembull festimin e mbrëmjeve të maturës, që që bojnë nxënësit në moshë adoleshentët, është të mërshme. Harxime, harximet se cili edhe ajo është një, mirë po veshja është të mërshme. Nëse zhveshja më sa. Zhveshja është të mërshme, mënyra qysh po defilojnë është të mërshme. S'po flasim tash më shumë, po du më thonë që sa kemi nevojë ne për një edukat e mirëfillt. Andaj, profeti ka kushtuar shumë rëndësi edukimit ahlakut. Bu'ithtu li utammima makarim al-akhlaq, thot profeti sallallahu jam shpall profet. Unë ka dërgu Zoti për me i plotësu virtytet e larta të moralit. Jo veç moralin, por virtytet e larta. Pjedestalin më të lartë të moralit pra duhet me pas besimtari. Nuk u zën besimtari me fol fjalë pahijshme, shprehje të ndyta, sjellje të keqe, shprehje të keqe, veshje të keqe. S'kuxon, nuk i shkon me besimin e tij. Shumë ka folë feja jonë për formimin e njeriut në aspektin moral. E mënyra më e mirë që ndikon në edukimin e fëmijës në këtë aspekt është shëmbëltyra, që prindit e jetë shembull. Që prindit e jetë shembull brenda në shtëpi, me vlera, me fol drejt. Mos me thonë fëmijës del ty s'është baba të shtëpia. Me fol drejt, mos me gëny, mi ofru fëmijëve dashuri, afërsi, vesha, televizorin, ndikon shumë. Çka po shiqon prindi. S'ka mundësi ndryshe. Domethënë personi që më shumë ti fëmiu ka dëshirë, se mos në moshën e re, ka dëshirë që me emitu, është prindi ti. Me vesh ka të vesh prindi. Me jetë qëshec, me fol, me bo gjestet prindit. Ajo është e dukshme. E qartë, andaj me pas kujdes, sepse ajtë emiton pe kuptu hiq, nështë halas din me fol, dhe më shprej mirë po, emiton të qyr hapat, e din qka ki dëshirë, e din kur hirdhërosh, e din kur gëzosh, e kështu me radhë. E le mu kur fillon me rritë. Andaj ka kushtu shumë rëndësi feja çështjes së moralit, pastaj ka kushtuar shumë rëndësi edhe në aspektin formimit të fëmijëve në aspektin intelektual. Mi mësu ata herët me lexu, me jetu me libra. Feja jonë subhanallah, feja jonë i ka kushtuar rëndësi shumë të madhe dijes. Fjala e parë që ka zbrit cila është?
Iqra, lexo. Lexo, ndaj në shtëpi me pas libra, me pas bibliotekë. Le të jenë librat në për tavolinë bukës, tavolinë çajte, në sallën, në dhomë pritjese. Jo në rafta, Edhe në rafta po të na fatkeqësisht librat e çojnë me nejt në tavan dikon, edhe më shefi nëse na duan një herë. Jo, leq ato le të shohin fëmijët, le të shohin musafirët. le të qelin ka një herë. Ka një herë qelte, ka një herë qel bashortja, ka një herë fëmijët e kështu me radhë. Formimi në aspektin intelektual zakonisht është i rëndësishëm dhe i dobishëm, sepse kjo pastaj fëmijët ja shton përveç dijes, ja shton në diapazonin edhe trunin e zhvillon e kështu me radhë, sikurse edhe aspektet tjera saj kanë kushtuar rëndësi dhe kjo ndoshta na ndërlidhet pak edhe me pikën e mëhershme që thash kushtojmë rëndësi shumë çështjes së edukimit në aspektin e moralit. Nona e Imam Malikut rahimahullahu ta'ala, njëri prej dietarëve më eminent që ka njoft bota islame, cili ka jetuar në Medinë, ka qenë hoxha dietar i madh në Medinë dhe ka marrë pastaj ligjërata në Medinë. Nona e tij me vitet e tëra e ka dërgu terapia njëri prej hoxhallarëve mësuesve të tij. Ka thonë, o djali im, e ka ndreq, e ka rregullu, e ka vesh, e ka math, e ka pastru. Faroli. Dhe i ka thonë, shko te hoxha dhe merja edukatën. Edukatën. Shko me vite tëra, shko dhe merja edukatën, shko dhe merja edukatën, shko dhe merja edukatën. Pastaj, i thot, merja edukatën para se m'ja marr dijen. Merja edukatën para se m'ja marr dijen. Roli islami ka kushtuar rëndësi shumë, ka porositë shumë ta, përse po ndoshta na vjen mundësia ndonjëherë. Po pjesës parë, Na vjen ndoshta mundësia ndonjëherë me trajtu pak më gjatë. Edhe mënyrën se si e sheh Islami edukimin e fëmijëve, edhe nevojat e fëmijëve, edhe rreziqet që i kanosen fëmijëve sot janë shumë të rëndësishme, sigurisht se trajtohen nëpër emisione të ndryshme televizione, forume mirë, po pse edhe ne të mos i trajtojmë këto tema, që ka një herë i neglizhojmë me arsye ose pa arsye, ose i japëm përparësi disa temave që janë të rëndësishme, mirë, po kjo ka të bëj me të tashmen dhe me të ardhmen e këtij vendi dhe kësaj shoqërie. Nëse arrijna me eduku fëmijë të shëndosh, ne kemi ndërtu të ardhme të shëndosh. Nëse kemi dështu në edukimin e fëmijëve, ne nuk kemi garantu të ardhme të mirë në këtë vend. Allah në Zotë në letor këtë rretëm se hiç inshallah. Faleminderit shumë për pjesën e parë. Allah shpëlbeft, ne do të shkutemi për pak pauzë, pak reklam, për të rikthyer me pjesën e dytë atë kontaktuese. Kështu që qëndroni me ne kthehemi vetëm pas pak.